edhe ku e ndjeva çka ka aty dhe çfarë fëmijë ka aty, me prekje shumë. Edhe me ato një marë prej Gjermanisë me nda një sukses me ta. Kështu si edhe ata me festu vitin e ri ose një fest të vitit të ri, sukur fëmija tonë, ose sukur fëmija mi. Edhe u fërmu shoqata më në dyhorve. Po, ndihma nuk është ndihma në shtetit vetëm me ndihmu familjes ose me ndihmu një shokut ose një mikut. Unë e shoh në qovë se në do me ndihmu vendet edhe do me të regu ndihmesën tone, unë është me punësu punëtor, me punësu familje, me kryu një ambient si tham të rritë, nuk ka nevoj sot me shku në Gjermani ose në për Evropë, po muin me najtë në Kosovë edhe njëtat kushte mi pas, suka, matë mira si në Gjermani mi pas kushtet në vendlindje. Edhe unë është për ditë të shpia. Qaja ishte qëllimi ku edhe ambientën ose fabrika që e kom bo, unë është për në qovë se dikur shko një njëri në Gjermani, si mas me thonë që ishë fabrika qashtë e mirë, si po rrinë Gjermani. Po fabrika në të na këtu në Kosovë që a kemë, unë shumë a mirë si së gjdo fabrikë në Gjermani që e është. Dhe kjo me të vërtet në akëzën shumë si kur fakt. Por duhet të ndalim pak edhe të aspekti humanitar, pra nuk është vetëm kjo forma e kontributit për mes investimeve direkte, por edhe aspekti humanitar, juaj që e keni mjaftë shprehur. Po, unë aty e kam një pikë ko, unë thamë suksesin nuk është mirë në qovë se e ki suksesin me nda veç me vete ose me familjen tonë, po në kam qef suksesin me nda me shumë persona tjerë, edhe ata që ka nevoj si fmi ose familje, atyne me mujtë mjëvbo dhe mundësit edhe atyne me mundi sukur na. Kështu si një pjesë gjdo vetë të nëndoj për shoqërinë ose për personat që ka nevoj. E në pikë të parë është për mu fmit, pa ku janë, fmija është një pikë ku me ndoj si në arsim, si në ndim, du të mi adhon kushtet se me pas kushtet dhaj me mësu edhe me arrit një sukses. Se në qovë se ata kanë sukses, kemë edhe na këtë plakëm ose këtë bohëm edhe na sukses. Po flasim për fëmijët, po flasim për familjarët, po flasim për ndërtimin e shtëpive, sepse edhim burim që jeni modest për nga natyra, po që këto format kontributit, pëse mos di shfalosim edhe ti bëjmë të didhura që me të vërtit e keni një shpirë të madhë edhe human, bilë gjitha. Unë kam qefë në gjdo vitë shumë njerën e ndihmoj edhe në tana onë, po nuk kam dëshirë në të shprejkë me shprej edhe me postu ose me qitë qka është ndihma bëndë prej zemës edhe ato në tjesin, kështu si unë edhe sot kesh me një vend këtu në Kosovë ku ka nevoj edhe ndajta me ta një shprej ose ku do të ndihmojmë tash për fund vitit, se ka shumë vende ose persona si ka nevoj këtu edhe në vendlindje. Keni qenë në sos pshatin, themi, nga të rego pak më të i për eksperiencën atje, si është ajo dit e juaj, ja, kur i potë edhe ato fityra për mi është dhe për mund keni dit shumë e veçantë, edhe prekshme shumë, se one nuk e kom përjetu në të aspektin, po për mu dhe të thëtë thëmija gjdo sen, edhe ku e ndjeva qka ka aty edhe qfar thëmi ka aty, me prejke shumë. Edhe me ato një marë prej Gjermanis me nda një sukses me ta. Kështu si edhe ata me festu vitin e ri ose një fest të vitit të ri, sukur fëmija tonë, ose sukur fëmija mi. E kështu si unë i lusti gjdo një onë, kush ka mundësi me nda, si pas mundësive, unë shtë mirë me ndihmu si qëllë një onë i tjetë. Burim, Saher vjen Kosovë, vjen me një mision? Gati gjdo herë. Nuk ka, thejmë, festa familjare, nuk ka, ti është kotë lirë për ndoar me familjen, vazhdimisht jemi një punë, me një qëllim caktuar. Këtu mujmë të thonë një diqka, qka unë kam shokë shumë Gjerman, edhe të sukseshëm edhe gjdo sen, po kanë respekt madhë në daj meje, e dy shokë ngusht me, kanë thonë, burimin një, nuk banë me lënë kokur të lirë. Pse në qovë se ja jep një orë ose dy orë të kuat lirë, a i prejhere ka idinë dhe mërëna dy orë e formonë ose një kompani ose një dishka ku zbanë. Edhe ka ndodhë një rast ku unë e kumë kryu shoqatën temë bëmirëse në Gjermani, unë private,
ishëm me një rast ku ishëm gjykat, kishëm me shku për një klient diçka, edhe u refuzuaj termin, tash kishëm kohë 3 orë, si ishke pak larg ai vendi, edhe në qëto 3 orë e formova shoqatën. Se thash, masi përshfrytëzojmë këtë kohë, thash përshkojmë performojmë. Edhe u formu shoqata mërë në 2 orëve. Kështu se, gjdo sen që ka ndodhë fabrika që ka ndodhë si kom bon këtu, ka ndodhë se njëherë një projekt, më ka ndodhë një dritare, më vyke shpejt edhe ndryshova një plan, edhe po më thojnë zgjatë 12 javë, thash që ka ndryshatë 12 javë, thash kjo dhe zgjatë veç edhe kësi hovi, më kur jo. Edhe jo marrë në metë ko, edhe kom hapë fabrikën, ja kom fillu punës për jetë nesë.